Departamenti i Arsimit i Aleancës për Shqiptarët, duke i shqyrtuar paralajmërimit e Ministrit të Arsimit për reformën e arsimin fillor, e informon opinionin publik se këto reforma janë vetëm një pikë ujë në oqeanin e pafund dhe nuk ndikojnë në përmirësimin e procesit edukativ arsimor. Kushtet në përshkolla, reformat e paralajmëruara bien ndesh me shumë rregullore të aprovuara nga vetë ministria. Në të njëjtën kohë i bëjmë me di opinionit se këto paralajmërime kryen për të fshehur gjurmët nga skandalet e shumta që kanë karakterizuar këtë ministri dhe këtë ministër. Duke filluar me kontratat milionësh në katër sy për botimin e librave, zëvendësimin me të vetëm numrave të faqeve në përshkolla, pastaj nxënësit e Velesit pa mësim në gjuhën amtare, nxënësit e Bllacës të cilët dalin për tej kufirit për të mësuar në gjuhën shqipe, politizimi i skajshëm i arsimit në komunën e Gostivarit me disa herë marrje të kompetencave dhe duke emëruar drejtor të dhunshëm politik. Si dhe mega skandali publikuar këto ditë, bazuar në vendimin e inspektorit shtetëror për arsim Gjorgji Ilioski, ku konstatohen shkelje të mëdha në marrjen e titullit docent të ministrit gjatë kohës kur ai ka qenë ministër paraqesor. Departamenti i Arsimit i Aleancës për Shqiptarët e përkujton ministrin se reformat në arsim nuk kryen me folklor politik, por duke u bazuar në teorinë mbi organizimin e sistemeve dhe aspekteve të saja, edhe atë në atë funksional, strukturor me njerëzit që do ta realizojnë atë dhe në funda institucional e ligjor. Vitin e kaluar ministri u lavdrua se mbi 20 libra shkollor u përmirësuan e që në fakt ishin vetëm ndryshimi i vendeve të faqeve. Ne pyesim për vitin e arshëm, valle ka në plan ta bëje të njëjtën apo e ka kuptuar se është i hetuar? Pyesim deri kur nxënësit shqiptar do të mësojnë me libra shkollor të përkryer nga maqedonishtja në gjuhën shqipe? Valla do të botohet ndonjë tekst shkollor nga autor shqiptar dhe në gjuhën shqipe e pastaj ky tekst të përkthehet në gjuhën maqedonase dhe të vlejë edhe për nxënësit maqedonas? Zoti ministër, vitin e kaluar me pompozitet të madh paralajmëruat sjelljen e ligjit të ri për arsim fillor dhe të mesëm, sa që versionin për shkollë fillore plasuat para opinionit dhe pas një kohë shumë të shkurtër e tërhoqët. Vallë ku mbeti ajo? Pyesim ku është ky ligj pra? Apo mendoni se me folklorizëm si i këtyre ditëve do të na mashtroni para syve? Ku mbeti ndryshimi i dy emrave të shkollave fillore të komunës së Çajirit? Apo mjaftuan vetëm tabelat në hyrje të shkollës? Sa kohë do duhet për të zbatuar vendimin e këshillit drejtues të shkollave dhe themeluesit që është vetë komuna? Vallë mos keni frikë nga prishja e koalicionit. Deri kur nxënësit shqiptar do të kalojnë kufirin për të mësuar në gjuhën shqipe dhe vallë u sigurua mësimin në gjuhën amtare për nxënësit e Velesit? E hoqët testimin ekstern, diçka që edhe ne e përkraham, e tani pyesin ku janë indikatorët tjerë të paralajmëruar që do të kontrollojnë procesin edukativ arsimor? Kur do të plotësojnë kushtet ligjore që nxënësit tanë të mësojnë me abetaren bashkëshqiptare? Në fund dhe përkujtojmë opinionin dhe kryeministrin Zaep me fshesën e tij se vallë është koha e fundit që me ministrin e arsimit të udhëheqë një person që e njeh arsimin dhe politikat arsimore, e mjaftë me teknolog, mjek, jurist e të tjerë kuadro.